Me radhë, me radhë, zonja, me radhë, me radhë, me radhë. Të lutem, sille valixhen, valixhen. Këtu, këtu, sille valixhen, no jo këtë jo. Fute këtu. Këtu. Zotria, jeni me zonjën, dokumentat edhe pashaportat edhe biletën, domethënë. Pse zotria është me kartë? Qytetar italian? Okej, atëherë ju nuk keni pse bëni check-in, shkoni direkt te gate numër 8. Zonja, pasaport shqiptare. Ta shikojmë pak sa kile është valixha ju? Është 120 kile, zonjë. 22 gram është pesha e lejuar. Hiqe pak gjelin e detit. Kjo është thirrja e fundit për pasagjerin Dren Abazi që niset për në Kazakistan. Nisja bëhet në gate-in numër 8. Kjo është thirrja e fundit për në gate-in numër 8.